Përfaqësuesi I lartë për politikë të jashtme I Bashkimit Evropian, Josep Borrell, ka konfirmuar se ka takuar kryeministin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Stabiliteti qëndrueshëm dhe paqja në I takon dhe mund të arrihet vetëm përmes normalizimit të marrëdhënieve në mes Kosovës dhe Serbisë, ka shkruar Borrell. Rruga drejt saj kalon përmes dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Takimet Borrell Kurti dhe Borrell Vučić janë zhvilluar në marginat e konferencës sigurisë të Muniut në Gjermani.